Kush e fsheu vrasjen e 42 vjeçarit proga në Pogradec, ja çfarë thot eksperti Softa. Ngjarja e rëndë që ndodhi në Pogradec pak ditë më parë, ku si pasojë e dhunës, humbi jeton 42 vjeçari Eglantin Proga është diskutuar edhe në një rubrikë televizive. Policia ka arrestuar Denin Meçen si autor të dyshuar të ngjarjes, ndërsa ka dyshime se është tentuar që krimi të fshihet. Eksperti i sigurisë Fatjon Softa, duke folur për ngjarjen e rëndë, tha se kemi një shtim të rasteve të dhunës dhe ngjarjeve të rënda. Softa tha se fillimisht për ngjarjen e Pogradecit u raportua se viktima kishte konsumuar alkol, ishte rrëzuar dhe kishte humbur jetën, gjë që nuk ishte e vërtet. Eksperti sigurisë tha se transporti drejt spitalit për t'i dhënë ndihmën e parë 42 vjeçarit mund t'ishte bërë si nga qytetarët ashtu edhe nga policia. Policia nuk ka bërë asnjë deklaratë lidhur me ngjarjen. Kemi një deklaratë një ditë më parë pasi personi humbi jetën. 42 vjeçari ka humbur jetën si pasojë e dhunës. Janë konstatuar shenjat në trup si pasojë e dhunës. Viktima nuk ishte në një rrugë të braktisur, ishte në zonën më të populluar të qytetit, tha Softa. Eksperti sigurisë u shpreh se ngjarja në Pogradec është zbardhur pas reagimeve dhe presioneve në rrjetet sociale apo media. Ai tha se policia ka pasur të gjithë kohën për të parë kamerat, ka pasur mundësinë që të shikojë tabulate telefonike dhe duhet të zbardhë arsyet apo shkakun e krimit. Nuk ndodh një dhunë e tillë për t'i marrë jetën një personi nga një konflikt i çastit, pasi është dhunuar deri në marrjen e jetës, ka thënë eksperti. Ai u shpreh se akuza vrasje nga pakujdesia do të thotë s'ka vullnet një person për të bërë vrasjen, por kur e godet një person, atëherë dihen pasojat. Si mund të jetë padashje përdorimi i dhunës? Kjo nuk mund të klasifikohet si vdekje aksidentale. Kjo është një ngjarje që pavarësisht si klasifikohet, duhet të zbardhet që nga puna hetimore e policisë dhe deri tek arsyet pse ndodhi krimi, ka thënë Softa.